Kjo është pamja e sheshit të rikonceptuar të flamurit në Vlorë, gati 3 muaj nga dita e inaugurimit pikërisht me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë. Investimi prej më shumë se 700 milion lekësh, që u akordua nga qeveria dhe bashkia e Vlorës me rastin e pavarësisë, është kthyer sërish në një kantier ndërtimi për shkak të gropave dhe thyrjes së pllakave. Firma e cila ka fituar tenderin për sistemimin e këtij sheshi, ka kryer punime mjaft të dobta, ndaj sipas bashkisë, asaj është rikthyer projekti me qëllim përfundimin e tij deri në fund të muajit mars. Mbase mund të ketë pasur edhe diçka nga shpejtësia, duke qenë që kishim një afat të përcaktuar, duke qenë që ishte data e 100 vjetorit të shpalljes pavarësisë. Mbas investimit u vretën, duke qenë që u hap për trafikun e makinave, u vretën defekte në disa pjesë. Nga ana jonë u mendua që të bllokohej përsëri dhe të riparoheshin të gjitha defektet duke i lënë detyrat të përcaktuara firmës në vendet që ishin në defektet. Ndërkohë përveç sheshit të flamurit edhe bulevardi Vlorë-Skel, me gjatësi prej 1 kilometrash, i cili gjithashtu ushtrua ditët e fundit të 100 vjetorit, është amortizuar në shumë pjesë të rrugës.